الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفرندريم أتى مظريم بتيم ديم ذا فالك الكيم صلوات ذا سلامة بنعمري صلى الله عليه وسلم درجين. بو واجد موفال فالو باندال مسألة نمازين. Kujdes për te, sepse namazit të ndihmon edhe në momentin ku ti do të japish amanetin, do të japish frimën e fundit dhe do të dash nga kjo dunja. Pse kjo? Sepse është regulli i artë islam të cilën e kanë treguar ulemat, për tyre imam Ibn Kethiri, rahimullahu ta'ala, i cili ka thonë, kema të ishuna të mutun, wa kema të mutun e të bërathun, si do të jetoni, ashtu edhe do të vdisni, si do të vdisni, ashtu edhe do të rinjalleni. Njeri i cili ka qenë i kujdeshëm për namaz, e ka falë namazin regullisht, ka marë abdest, i ka përvjel krahat, është da nga puna, është da nga mësimi, është da nga angazhimi, është da nga loja dhe dëfrimi. Pse? Se e fret me ezini dhe i thot hajja ala salah, hajja ala felah, e janë namaz, e janë shpëtim. Ky njeri që jeton me këtë brengë, jeton me këtë preokupim, jeton me këtë gajle, pa dyshim se Allahu Dhul Gjelal do t'ja mundson që edhe fundin ta ketë në namaz. Edhe kjo është njëra për shenjave të përfundimit të mirë. Se njeriu që vdes në namaz, njeriu që vdes në sejdë, vdes në vepër të mirë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe të tjera ka tregu se njeriu që vdes në vepër të mirë, kjo është argument se ai shkon te Allahu te rahmeti i tij, i falën mëkatet dhe është rob i pranuar te Allahu Dhul Gjelal. Kjo është një. E dyta, njeriu i cili vazhdimisht është i lidhur për namaz, i lidhur për xhami, i lidhur për abdest, ai njeriu nuk ka frikë prej vdekjes. Ashtu siç ndodh me shumë djem dhe vajza, shpeshherë ndodh i sulmon shejtani me vezvesën dhe frikën e vdekjes. A thu vallë kur do të vdes? Ndoshta nesër vdes, ndoshta pas një ore vdes. Edhe ai i bëhet obsesion dhe ai nuk bëhet rahat. Kjo me ka ndodh me atë njeriu i cili nuk falet rregullisht, me atë njeri që nuk merr abdes rregullisht, me atë njeri që ka leju që në mendjen dhe zemrën e tij të bën fole shejtani, e të jep vezvese dhe tytje vazhdimisht, e të frigon mes tjera edhe me vdekje. Dhe si djem të ri dhe vajza na shpesh shohim që e kanë frikë, obsesion vdekjen dhe mendojnë se çdo çast do të vdesin. Edhe ata pastaj smuhen psikikisht, ndoshta edhe disa prej tyre u rritet kjo smundje e shkojnë shtëpi të njerëzve me smundje mendore apo dikush merr medikamente të rënda të qetësimit fizik. Në këtyre u themi falë namazin, merr abdestin, kujdes për namazin, do të rehatohesh psikikisht, nuk do të kesh këtë problem. Pse? Se ti kur të lidhesh namaz Allahu Akbar, do të shkutesh nga dënjoja, do të lidhesh me Allahun Dhul Gjelal. Atëherë ti do të bëhesh për atyre robëve që nxiton me shku te Allahu, te rahmeti i tij dhe shpërblimi i Allahut subhanahu, nuk do të kesh frikë nga vdekja sepse e din se kesh do të shkosh te Allahu i përgatitur dhe do të shpërblehesh me shpërblimet e Allahut Dhul Gjelal. Për këtë shkak namazi të ndihmon që ta kalosh momentin më të trishtueshëm, më të frikshëm, ajo është momenti kur e jep shpirtin me lehtësi. Edhe na kemi pa raste të muslimanëve që kanë qenë të rregullt në namaz, në momentin kur ka ardhur momenti me dhon shpirtin e ka dhon me lehtësi të madhe. E ka qenë i përgatitur, madje kemi momentin thotë e jani misafir, e jani, sikur se u thot me laçë që kanë ardhur me mashmitin, e jani pse? Se është i përgatitur me punët e veta, me namazin e vet, me agjërimin e vet, me zekatin e vet, me haxhin e vet, me bamirësinë e prindërve, sadakat e veta e kështu me radhë. Për këtë shkak namazi është shtyllë këto veprave të mira dhe ai që e fal namazin nuk e ka këtë galë dhe këtë breng të bëhemi të këtill për të fituar rahmetin e Allahut. Zoti ju shpëlbeft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.